Zoti Krashi, një kryeministër shqiptar I cili arrin të marë përfaqësinë Vučić në summit, por nga ana tjetër është vendos nga prania flamujt në të cilin duhet ishte edhe ai Kosovës. Po e nisë që këtu për t'ju lënë juve të thoni versionin tuaj mbi summit. Dhe unë pikërisht do ta filloj. Do ta filloj patjetër që ne jemi njerëz të ndryshëm dhe secili ka kënd vështrimin e tij për sa takon summitit ose kësaj mbledhje të disa kreve të shtetit që duhet të thënë qartësisht që ishte jo thjesht e shteteve të Ballkanit perëndimor, por e asaj që quhet Evropa Jugëlindore, një shpikje europiano-kontinentale, kam përshtypjen që është gjermane më shumë, për sa I takon përfshirjes të gjithë rajonit. Pra, 6 vendet e Ballkanit perëndimor, ajo që quhet në zhargonin e përditshëm, por edhe disa vende të tjera të Evropës Jugëlindore, Rumani, Moldavi, Bullgari etj. Në këtë kuptim, kjo është e veçantë, të themi, e summitit. E dyta që do të veçojë unë si e veçantë e summitit është prania e Zelenskit, pavarësisht se gjithçka që u tha këtu, patjetër që është vërtet, por do të kemi parasysh që ai është një president I një vendi në luftë dhe një luftë të pamëshirshme, të paprovokuar, për të cilat natyrshëm që të gjitha parlamentet apo shtetet nëpërmes qeverive apo parlamenteve janë shprehur në mbështetje ata që janë të koalicionit që mbështesin Rusin, më falë Ukrajinën, por ka dhe nga ta që më përsesin në Rusin pa tjetër, në natyrshëm që ka dy kampe, në fund fundit edhe qëllimi I luftës Putinit, qëllimi I luftës Rusis në Ukrajinë është pikërisht kjo, për të krijuar një rend të ri botror. Në këtë sens, ardhja e Zelenskit në Shqipëri, unë e vlerësoj shumë pozitive, për arsye se ai kone ka pas mjaft të kufizuar, të themi, për vizita ndërkombëtare, dhe fakti që ai gjen kohë për të ardhur në një summit rajonal në Shqipëri është për tu përshëndetur. Natyrshëm, për sa I takon këtyre gjërave të skenarit, të themi se si bëhet summiti, ju I referohoni mungesës së flamujve, pra nuk është se është mënjanuar, të themi, unë nuk e quaj term të summitit, por është nuk është se është mënjanuar një flamur I veçantë. Pra, ashtu është parë e arsyeshme që të bëhet. Por prej një flamuri mund të jetë larguar gjithë flamurit apo jo? Kjo është një spekulim I pastër që e bën njerëzit. Jo, po s'besoj se ka një summit ku nuk ka flamuj. Po, ajo është vlerësimi juaj. Edhe në foton e përbashkët gjithmonë pas janë flamujt. Po. Dhe foto e përbashkët u bë, përfaqësimi ishte natyrisht që Kosova u përfaqësua me presidentin e saj. Dhe kryeministri I vendit ishte pamundur për të ardhur, të paktën kjo është edhe njoftimi zyrtar që vjen nga zyra e kryeministrit të Kosovës, vend I pavarur, vend sovran, dhe kjo në vetvete për Kosovën në mendoj që është arritje, për arsye se ne e dim që në shumë takime apo samitet të tjera ka edhe rezistencë, të themi, në Shqipëri. Kjo nuk është plotësuar asnjëherë në fakt Serbisë apo dikujt tjetër që ka kërkuar ose në heshtje apo me veprime të hapura mos praninë e Kosovës. Në fakt në Shqipëri të gjitha takimet rajonale Kosova ka qenë e pranishme, siç ishte e pranishme edhe në këtë summit për që të Evropës Jugëlindore me Ukrainën dhe kryeministri I vendit ju drejtuar nëpërmjet një videomesazhi e dha mesazhin e tij për mbështetjen që populli shqiptar, populli I Kosovës I jep Ukrainës në këto vite shumë të vështira të luftës së padrejt nga Ukraina.